1. Në botën misterioze të engjëjve dhe entiteteve të panjohura. 2. Çdo ditë, jeta na sjell misteret e saj. Nëse kemi sy për të parë, mund të zbulojmë diçka të jashtëzakonshme. Prandaj, ne do të tregojmë rreth 15 engjëjve që janë filmuar në jetën reale. 3. Të gjithë kemi dëgjuar për engjëjt. Ne i shohim ata në art, i lexojmë në libra dhe i dëgjojmë në legjenda. Por a kemi parë ndonjëherë një engjëll në jetën reale? 4. Ky video do t'ju hap syt dhe zemrën tuaj. Do të tregojmë histori të vërteta dhe të dokumentuara të 15 engjëjve që janë filmuar në jetën reale. 5. Le të fillojmë me engjëllin e parë. Ky ishte i filmuar nga një person i zakonshëm, i cili pa diçka të jashtëzakonshme në qiell. 6. Një dritë e çuditshme, e ndritshme e cila dukej sikur po fluturonte. Ajo që duket si fluturim është e zakonshme për engjëjt. 7. Engjëlli i dytë u zbulua në një këmbanore të vjetër. Në atë moment, kamera regjistroi një figurë të bardhë që shfaqej dhe zhdukej. 8. Engjëlli i tretë është po aq misterios. Ai u filmua nga një dashtam. Një figurë e pandashme që duket sikur po shkel mbi makinë. 9. Të gjithë engjëjt kanë diçka të përbashkët. Ata janë të ndritshëm, misterios dhe të papritur. Por çdo engjëll është unik në mënyrën e vet. 10. Engjëlli i katërt u kap në kamerë në një spital. Një infermiere e pa atë duke fluturuar mbi një pacient. 11. Engjëlli i pestë u filmua nga një njeri i zakonshëm në shtëpinë e tij. Figura e ndritshme ka qëndruar atje për disa minuta. 12. Engjëlli i gjashtë është një nga më të çuditshmit. Ai u filmua nga një kamerë sigurie. Figura e çuditshme duket sikur po lëviz mbi tokë. 13. Engjëlli i 7 u kap në një video të çuditshme. Figura e bardhë, e cila duket sikur po fluturon mbi një grup njerëzish. 14. Engjëlli i 8 ishte një figurë e çuditshme e cila duket sikur po lëviz nëpër qiell. Kjo është një nga videot më të çuditshme që kemi parë. 15. Engjëlli i 9 u filmua nga një kamerë sigurie. Një dritë e ndritshme, e cila duket sikur po lëviz mbi shtëpi. 16. Engjëlli i 10 u kap në një video të çuditshme. Figura e bardhë duket sikur po fluturon mbi një grup njerëzish. 17. Engjëlli i 11 u filmua nga një kamerë sigurie. Figura e bardhë, e cila duket sikur po lëviz mbi një grup njerëzish. 18. Engjëlli i 12 ishte një figurë e çuditshme e cila duket sikur po lëviz nëpër qiell. Kjo është një nga videot më të çuditshme që kemi parë. 19. Engjëlli i 13 u filmua nga një njeri i zakonshëm në shtëpinë e tij. Figura e ndritshme ka qëndruar atje për disa minuta. 20. Engjëlli i 14 u kap në një video të çuditshme. Figura e bardhë, e cila duket sikur po fluturon mbi një grup njerëzish. 21. Engjëlli i 15 u filmua nga një kamerë sigurie. Figura e bardhë, e cila duket sikur po lëviz mbi një grup njerëzish. 22. Këto janë vetëm disa nga engjëjt e filmuar në jetën reale. Ne jemi të sigurt se ka shumë të tjerë që ende nuk janë zbuluar. 23. Ndërsa shikojmë këto video, ne nuk mund të mohojmë ndjenjën e mrekullisë dhe të misterit. Ato na bëjnë të pyesim veten, a janë engjëjt vërtet ekzistencë reale? 24. Në fund të fundit, ne mund të mendojmë se engjëjt janë thjesht iluzione optike, reflekse të dritës ose trukime të kamerës. Por a është e vërtet kjo? 25. Apo janë ata vërtet entitetet të ndritshme të cilat janë më të mëdha se jeta jonë e përditshme? A janë ata forca të panjohura që na rrethojnë? 26. Ky video nuk është vetëm për të na bërë të mendojmë, por edhe për të na frymëzuar. Ai na kujton se ka gjëra më të mëdha se ne. 27. Ka forca të padukshme që punojnë për të na mbajtur në gjendje të mirë dhe për të na ndihmuar. Ato janë engjëjt që janë filmuar në jetën reale. 28. Ne jemi të sigurt se këto video do t'ju befasojnë. Ata do të ndryshojnë mënyrën tuaj të mendimit për botën përreth jush. 29. Ata do të ju bëjnë të mendoni për misteret e universit dhe të pyesin veten. A janë engjëjt vërtet ekzistencë reale? 30. Ne nuk jemi të sigurt.
por ne jemi të sigurt se ka diçka përtej asaj që shohim. 31. Këto video janë vetëm një pjesë e madhe e misterit të jetës. Ata janë një dëshmi e asaj që mund të jetë e vërtetë. 32. Dhe në fund të fundit, a nuk është ajo që ne kërkojmë? Të kuptojmë më shumë për botën përreth nesh? 33. Këto video na japin një shikim të rrallë në botën e engjëjve. Ata na tregojnë se ka më shumë në këtë botë se çfarë ne mund të shohim. 34. Ne shpresojmë se ky video ju ka hapur sytë. Ne shpresojmë se ju ka bërë të mendoni dhe të pyesni. 35. Ne shpresojmë se ju ka treguar se ka më shumë në botë se çfarë ne mund të shohim. Dhe ne shpresojmë se ju ka ndihmuar të kuptoni se ka më shumë përtej asaj që ne e dimë. 36. Në fund të fundit, kjo është ajo që ne kërkojmë. Të kuptojmë më shumë për botën përreth nesh. 37. Dhe kush e di? Ndoshta një ditë, ne do të jemi në gjendje të kuptojmë plotësisht misterin e engjëjve. 38. Por deri atëherë, ne duhet të vazhdojmë të kërkojmë. Duhet të vazhdojmë të pyesim dhe të mendojmë. 39. Duhet të vazhdojmë të shikojmë përtej asaj që shohim. Duhet të vazhdojmë të kërkojmë për të vërtetën. 40. Dhe kush e di? Ndoshta një ditë do të kemi përgjigjet që kërkojmë.